Mirëdita të gjithëve. Sot qëndroj para jush për të diskutuar mbi një realitet thellësisht të hidhur. Ditëve të fundit, kryeministri i Kosovës dhe ministria e punëve të jashtme po keqpërdorin hapur pushtetin e tyre politik, parat e taksa paguesve dhe institucionet tona për të kryer një fushat partijake në diaspor. Kjo qeveri e zgjedhur për të shërbyer qytetarve, tani po e kthen shtetin dhe burimet e ti në mjete për përfitime partijake. Qeveria e Republikës së Kosovës po tenton që të kamufloj agendën partijake si punë zyrtare dhe qeveritare, por qëllimi i tyre është mëse i dukshëm. Kjo sjellje e qeverisë nuk është vetëm zhgënjuese, është e papranueshme dhe është e turpshme. Dhe mbi të gjitha, është manipulim, tentim për manipulim të diasporës sonë e cila meriton më mirë. Bashkëadetarët tanë në mërgat kanë treguar një përkushtim të madhë kash i Kosovës, ata meritojnë respekt, jo manipulim. Në fushatën e tyre, kryeministri dhe ministria jashtme po kalojnë çdo kufi. Ata po është ushtrojnë presion ndaj diplomatëve të Kosovës në përbot, duke i detyruar që të organizojnë tubime politike partijake. Diplomatët të cilët duhet i shërbejnë çdo qytetari me dinjitet dhe me pa anshmëri, po detyrohen që të organizojnë tubime partijake duke keqpërdorur detyrën zyrtare dhe burimet shtetërore. Ky është manipulim i pushtetit dhe abuzim i mirëfillt. Prandaj, sot i bëj thirrje çdo diplomati që përfaqëson Republikën e Kosovës të mos i nënshtrohet këtij abuzimi. Mos të lejoj të përdoret si instrument në fushatën e kësaj qeverie. Kujtojeni, ju i shërbeni Republikës dhe e keni bërë një betim. Diasporës son i them këtë, po e shohim tendencën për manipulim dhe do të ndalojmë. Ju meritoni më mirë. Ndërkaq për kryeministrin e Kosovës, kam vetëm një mesazh. Kosova meriton më mirë se ju dhe obërtarët e tu të pa aft e abuzues. Në nënshkurti është fundi i këti mentaliteti qeverisës dhe fillimi një epoke të re me Bedri Hamzën, kryeminister. Kosova mundet më mirë. Kosovën do t'a bëjmë më të mirë.